Kuptoj. Zoti Aliti, emri ushtria çlirimtare e Kosovës, ka qenë propozimi juaj. Mund na tregoni diçka më shumë si arritët te ky emërtim? Po tani duke filluar, dua ta them, nga viti 85 në periudhën kur un kom qenë pjesë e vendimeve që janë marrë në organizatën që i kom takuar, kemi bërë përpjekje për të arritë diçka. Pas vitit, më më dhënë vitin 89, na vet kanë fillu disa aksionet të cilat janë të shënuara në historinë e re të Kosovës, dhe në vitet 93-94 kanë fillu aksionet guerile në Kosovë. Atë botë mediat shkruanin, po nuk nxirnin fotografi dhe komente të ndryshme sipas dëshirës, nxirnin komente të ngjashme me ato të IRAS dhe të Baskve në Spanjë, dhe që gjë që nuk ishte në një përputhje me ato. Dhe pastaj në takimet që kemi bërë, fillimisht me Gjavit Azirin, i cili ka qenë kryetari i Revizjes Popullore të Kosovës, dhe pastaj me Azën Sylën dhe me më vonë dhe me të tjerët, si që është Nait Tasoni, Rëgjep Selimi, Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe shumë të tjerë të cilët kanë qenë pjesë e pandare kësaj lufte, në mbledhjen e kryesisë së LPK-s në 17 nëntor të vitit 94, pas një aksioni që ka ndodhur në Kosovë, ne kemi diskutuar për ta vendosur emrin e një ushtria çlirimtare. Një fuqie, do thotë s'kishte emër atëherë, por kemi diskutuar gjatë tërë ditën dhe propozimi im ishte që të emërtohet si ushtria çlirimtare e Kosovës për shumë arsye, sepse në qovë se ne emërtonim si guerilla e Kosovës, si, me një emër që ka pas një propozim që të emërtohet si njësit i guerill i Recep Mala Nohi Berisha, atë mbetej si nominim i lokalizum dhe jo do më thënës për qytetarët ose do më thënës për rinin e atërshme dhe ata që janë të interesuar dhe ishin të interesuar për të bashkuar.